Anqiblako refuzoi të dëshmoj për para antarëve të Komisionit Hetimor për çështjen e incineratorëve, me argumentin se ka dhënë një deklaratë shteruese për gati 5 orë në SPAK. Deklarata e deputetit të Partisë Socialiste Blako ishte e fundit e maratonës së këtij komisioni. Kam dhënë një dëshmi të plot shteruese nga ANZ për gati mbi 5 orë pranë përfaqësuesve të nderuar të prokurorisë së posaçme. Dhe gjatë dëshmisë jam bërë me dije se çdo gjë që un kam deklaruar përbën sekret hetimor, ndaj mendoj se jam në kushtet e pamundshmërisë për të dëshmuar për çka di në lidhje me këto procedura, duke qenë se çdo gjë që di e kam dëshmuar tashmë pranë atij organi. Mes debatesh me kryetaren e Komisionit Tabaku, Blako kërkoi vetëm të mbante një qëndrim në lidhje me akuzat e adresuara ndaj tij dhe jo t'i përgjigjej pyetjeve. Ato janë disa të pavërteta në gjykimin tim, por akuza të ngritura në këtë komision, gjatë punimeve të këtij komisioni. Ju lutem, deklaratë këtu nuk bëni dot. Unë do ju pyes disa pyetje, po doni mund t'i përgjigjeni, po doni jo, po deklaratë jo. Nëse nuk do më lejoni, unë do firmoz deklaratën edhe do largohem. Para Blakos u pyet ish ministri i Energjisë Damian Gjiknuri, i cili mohoi të kishte udhëtuar me pronarët e incineratorëve. Janë deklaruar për mua sikur kam udhëtuar private me zotërit në fjalë. Nuk kam asnjë udhim privat, s'kam asnjë udhim me charter dhe as kam organizuar udhime me persona në fjalë. Unë nuk e mohova që i njoh. 137 dalje, 137 hyrje, lëvizje të mia, 98% e tyre janë udhime të punës. Rezultojnë nga gjithë të pretendimet e Zotit Bardhi, 4 ose 5 data që përkojnë, me datat që thotë Zotit Bardhi, nuk e di a përkojnë me mërtirin apo Zotin, nuk kam kryer asnjë udhim privat me personat të fjallë. Më herët në komision, u paraqit sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave Angela Gaci, i cili tha se në procedurat e incineratorit e Elbasanit nuk ishte asnjë shkelje. Është e pamundur për zyrën e sekretarit të përgjithshëm të di se sa vendime meren në me qindra dhe mira institucione çdo ditë në aktivitetin e qeverisë shqiptare. Unë ju falenderoj për mos përgjigjen. 17 miratime mërënda ditës është e pamenushme që të niset nga Ministria e Mjedisit, të shkojnë në një ministri tjetër, të ngrihet drejtoria juridika e atij institucioni, ta shqyrtoj 43 faqe, të kuptoj sa është e liqme apo jo, të përgatis përgjigjen, dhe ta kthej këshillit ministrave, dhe kjo bëhet fjalë mrena të të rarshit punës të dashur. Pak ditë më parë, deputeti socialist Alqi Blako dëshmoj edhe në prokurorinë e posaçme antikorupcion për çështjen e inceneratorëve.